Mirë se jeni në episodin e 7 të sezonit 3 podcastit Flasim, të cilin po e zhvillojmë në 8 mars. Pra, ju po e ndiqni pas 8 marsit, por ne po zhvillojmë në 8 mars dhe kam këtu të ftuara dy gra nga fronti i madh i grave shqiptare dhe i vajzave që në mënyrë përditshme sfidojnë tabu, përpiqen të jenë vetja, përballen me gjithë farë lloj vështirësish dhe hap pas hapi e zgjerojnë hapësirën e influencës gruas në shoqëri dhe japin shembuj të panumërt të faktit thjesht se gratë shqiptare meritojnë më shumë. Zamira Kita dhe Aida Gjeçaj. Mirë se u gjej. Rasia e do që t'jeni të dyja bjonde, por në të njën kohë të dyja keni diçka për bashkët që ju lidh në këtë tryezë, sepse jeni dy gra që keni këmbgulur tek rrënjët dhe me gjithë se keni pasur shumë herë mundësi të shkëputeshit nga rrënjët, i keni qëndruar besnik rrënjëve, ti duke mos lëvizur kur nga Korça, dhe Aida duke u rikthyer tek rrënjët për të mos lëvizur më në theth. Natyrisht që ju keni dy karriera, jetë komplet të ndryshme, njëra me artin, me skenën, me spektatorët si klient, dhe tjetra me mikpritjen, me bujtinën si dera hapur për klientët, si spektator të bukurive mahnitse të thefit. Ta fillojmë me artin apo me mikpritjen? Po janë të ndërlidhura, sepse pjesa mikpritjes është pjesë e turizmit. Turizmi është i lidhur me artin, por edhe me zanatin. Dhe eksperienca ime para rëndëse e turizmit është edhe artizanati, kështu që nga arti ke zanati, ke turizmi, ke mikpritje. Në një farë mënyrë ju jeni zonja nga qyteti dhe çika. Siç të kanë pagzuar edhe miqt e tu, nën e tre fëmijëve. Besoj kaq mjafton për të kuptuar që jeta nuk ka qenë fort e lehtë, por sfidosa. Po ashtu ke arritur të marrësh shumë satisfaksione me sa duket. Dhe s'ka mbaruar. Kur mos mbaroft, larg qoftë të mbaroj, sepse ka shumë për të bërë. Por për te i bujtinës në theth, historia jote lidhet edhe me një përpjekje shumë të admirueshme për të angazhuar gratë dhe për të motivuar dhe për të ndihmuar në zhvillimin e tyre profesional dhe në pavarësinë e tyre ekonomike me një fondacion që kishte një emër gruaje gjithashtu. Ka stimuluar artizanatin. Po. Fondacioni Rozafa, që kur i vëm emrin, menduam që të vendosnim një emër gruaje, që gjithashtu sakrifikon për familjen. Ne identifikuam 13 qendra artizanati grash që nga Vlora deri në Shkodër. Dhe qëllimi i projektit ishte që të fuqizonim gruan në përmjet fuqizimit ekonomik. Në mënyrë të tillë që në qofë se ato sillnin të ardhurat në familje, edhe drejt atyre fjalës rritej,
dhe kontributi dhe mëmësia, pra dhe më hënë, mund të mbanin familjen, po mund të kishën dhe një drejt fjale. Kështu që u identifikuan gratë dhe ne donim t'ju jepnim një punë atyre, po si mund t'ja u jepje një punë, duke u nisur nga to që ato dinin bënë më mirë nga tradita. Në Tiran kishim grupe grash që vinin nga Tropoja, nga Kuksi, dhe këto dinin të bënin që ndisma, që gjyshet ja u kishin mësuar që kur ishin në fëmëri për të bërë pajen. Në Kukës ishin gra që bënin si gjade, në Shkodër gjithashtu qylyma dhe si gjadet në Tezja. Dhe ne duke marrë këto aftësi që ato kishin nga tradita, i kthyem në aftësi për punë. Dhe kjo është një nga krenarit e mija, dhe mëhen që kemi arritur të mbështesim mëse 250 gra, base me trajnime akoma më tepër, por që është diçka e bukur që ne i kemi duruar tregut me një projekt që vërtet ka lënë një kontribut. Duket sikur arti, kultura janë gjëra më të thjeshta, mund t'i kapësh më shpejt, mund të bësh emër, mund të bësh karrierë. Në fakt nuk është kështu. Unë sot ndihem shumë mirë që jam këtu dhe që kam rastin mundësinë të them disa gjëra për veten dhe të jem si të thuash një shembull për të gjitha ato gra që duan të bëjnë diçka në jetë, por nuk e kanë kaq të thjeshtë sepse sot më duket sikur i kam gjërat më të lehta për t'i bërë. Çfarë mendoj apo me grupin, me stafin ideojmë, ne ja dalim, përpiqemi dhe ja dalim, por nuk ka qenë kaq e thjeshtë. Edhe të mendosh që ne kemi mbaruar akademinë, jemi përpjekur shumë, unë jetën e kam pasur shumë të vështirë për shumë arsye në rinin time, biografia, paragjykime, gjithçka. Dhe megjithatë kam luftuar shumë sepse e doja këtë punë dhe besoj që kisha një lloj talenti i cili spikati, kolegët ma vinin në dukje, pedagogët ma kishin vënë dukje, regjisorët që vinin punonin në Korçë. Kështu që fillova nga pak të ndërtoj emër me materialet vogla, me skeqe. Dhe më pas fillova të bëj komedi, të bëj teatr, të eci, të organizoj, të bëj regji, të bëj menaxhime të spektakleve të mëdha. Dhe aty pastaj më besua detyra e drejtimit të teatrit. Kam 16 vjet që drejtoj teatrin në Korçë dhe 10 vjet që drejtoj artin dhe kulturën. Sigurisht s'kam qenë vetme, është një staf i madh, siç e përmendi dhe Aida, pa njerëz të tjerë që na mbështesin që i kemi në krah, nuk do arrinim dot të bënim asgjë, por duhet luftuar dhe nëse ti e dëshiron një gjë, i ndjek rrugët. Nuk është se gjithmonë un kam bërtitur për të fituar gjëra për t'i bërë. Ndonjëherë dhe jam përpjekur t'i bind njerëzit që kam përballë, ndonjëherë t'u lutem atyre, t'u shpjegoj se për çfarë vlen kjo gjë. Dhe jam e bindur që ka vlejtur dhe do t'ja vlej, sepse arti dhe kultura e ndërgjegjëson, e bën më të mirë njeriun. Edhe më besoni për të gjë, megjithëse kryeministri është artist vetë dhe e kupton se sa ndikon arti. Unë nuk e di se si mund të emocionohet një njeri me diçka tjetër përveç artit, të shohësh një pikturë dhe të qashtë, të mbushën sytë me lotë. E mua më ka ndodhur me pikturat e Van Gogut, për shembull. Jam mulur në stol dhe kam qarë. Kam dëgjuar një këngë dhe kam qarë. Ndoshta jam artiste, jam e ndjeshme, po arti të prek. Ta prek shpirtin, të bën më të mirë. Edhe nëse dikush vjen në teatr, del nga teatri, ju siguroj që do të jetë shumë më mirë, do komunikoj me njerëz, do flas dhe do ndikoj në popullat, në komunitet. Ne sapo kemi bërë një shfaqje, meqense jemi në 8 mars dhe dua ta them edhe për ata që do të na ndjekin. Ne sapo kemi përfunduar një shfaqje 7 minuta titullohet me 11 gra. Dhe mendoni që janë aktoret më të mira që ka Shqipëria. Ylka Mujo, Luiza Giovanni, Olta Daku, Anila Bisha, një listë e gjatë me aktore. Jemi 11, edhe unë jam me to. Kam bledhur gjithë shtrigat. I kam bledhur, po. Gjithë shtrigat i kam bledhur një shtrigush e vogël, Driada Dervishi, një regjizore dhe ajo femër nga Durrësi. Vepra është italiane, por ka një mesazh shumë të fuqishëm. Si duhet luftojmë për ta mbrojtur dinjitetin ton, sepse shpesh e shkelim dinjitetin. E shkelim se ndonjëherë na detyrojnë kushtet në të cilat jetojmë, në të cilat punojmë. Dhe atje është se si do ta gjesh ti forcën atë vepër që të mos e shkelësh dinjitetin tënd. Është një vepër që flet jo vetëm për gratë, si luftojnë gratë, por edhe për burrat. Për vëllezërit, për bashkëshortët tan, për baballarët, edhe për gjyshin. Të gjithë. Ne përpiqemi të ndërgjegjësojmë. Për sa i tokon publikut, pak më parë ju thatë, unë kam klient publikun. Është e vërtetë. Po duhet më besoni që kam punuar jashtëzakonisht shumë që publiku të shtohet në teatr, se sigurisht nuk e kemi sjellë me publikun. Korça ka patur një teatr të shkëlqyer dhe publiku dikur thoshin janë thyer xhamat e teatrit.
për ta ndjekur. Por tani ka edhe gjëra të tjera që publiku shpërndahet edhe është më e vështirë, por në Korçë ndjekin. E duan shumë teatrin. Edhe un punoj shumë për ta reklamuar. I përdorim gjitha mënyrat, por prap telefonatat dhe mesazhet tona. Ne hymë në çdo shtëpi. Dakor, dakor. Në rregull, dakor. Tani të bëjmë edhe një pyetje ne që jemi këtu që përfaqësojmë publikun. Në këtë rast, më tha dikush për këtë shfaqen, më tha që është shumë e bukur e tjerë e tjerë, po stisë më qove ftesë, shu që unë s'kam pas mundësi të shofë, po shfaqen... Nga që unë e di nga rkesën, prandaj. Po më tjetë qonë ftesën, pas e nga rkesën më lërë mua, e ftesa qove, gjithë si, me gjithë nga rkesën, ftesën po të qove që unë jam gjallë, jam në këmbë, jam në krye detyrës, jam keni shumë të drejtë. Front, jam për te i kësaj, po sa shfaqe keni bënë me këtë 7 minutëshin? Ne e kemi dhënë në 5 qytete të Shqipërisë për momentin, e kemi filluar shfaqjen në Dhjetor, kemi dhënë 4 shfaqje në Tiranë, kemi dhënë shfaqje në Lezhë, kemi dhënë në Ersek, kemi dhënë në Korçë. Dhe kemi Durrësin tani në radhë. Duam të japim në shumë qytete dhe të hapemi pse jo edhe për te Shqipërisë. Unë nga që flas shumë dhe më vinë mendimet duhet t'i them të gjitha, por sigurisht edhe pyetjet do t'i pres. Por që sa shfaqje dhatë? 2. 2 plot. Plot nuk bëhet fjalë, madje po ju tregoja Mikeshave pak më parë kur po prisnim aty që në shfaqjen e dytë pata edhe një problem shëndetësor shumë të rëndë, tensioni më shkoi 20-12, më çua në spital. Ke përgjithsisht shkuar ke tensionin e ke lart. Dhe ju thash nuk do të anullojmë shfaqjen. Dhe ne e bëm shfaqje, më bën diçka në spital, pritëm 40 minuta ka pritur publiku në sallë pa e ditur se çfarë kishte, e menduar një defekt teknik. Dhe unë jam këthyre, kam luetur, tensioni ishte 16-10, nuk ndija gjë, isha shumë mirë, pak të nxehtë kokën, por ajo që shqetësoj shfaqen, ishte qëfar përjetonin kolegët e mija që e dinin edhe, shfaqja kishë një tension të të mershëm, pa jo e ka dhe vetë ashtu kështu që dolem mirë, dolem shumë mirë. Duam të vazhdojmë dhe për te i kufive të Shqipërisë. Këtë duja të thosha që në shfaqet tona kemi filluar të japim në Kosovë, sepse na presin shumë dhe na duan, edhe në Maqedoninë e Veriut. E unë që nuk mund të lë asnjë rast pa tërhequr vëmendjen ke zona ime, desha të kujtoj, domthonjë që edhe teatri i Shkodrës është mjaft operativ. Po, në, po patjetër. Kështu që duhet vini në Shkodër sepse edhe Shkodra don artin edhe e ka aktiv. Po patjetër. Teatrin. Po i bëhet edhe kinemaja tani? Tani se po kthehem prap tek ti, flasim me ti këtu në këtë tryezë, më të dhe më të rjuta në këto. Ti ke lindur në Barancur, pa. I rritur në Tiranë, dhe ke nusëruar në Feth. Pa. Si zgjodhe ti kësh nga Tirana, shkosh bësh nusë në Feth? Ndikur, kur isha akoma beqare, një mik më tha që shiko vajzë dashur, dhe më hënë që kur ti të zgjedhësh burrin, ose njeriu që do ta duash, duhet ta duash në totalitetin e ti dhe me atë që do, mund të jetosh edhe poshtë një ure. Dhe kur rasti deshi që im shosh kishte një shtëpi në fshat, dhe jo një fshat të zakonshëm, por në zemrën e Alpeve, atëherë thash, okay, pse jo? Dhe gjitha nisi avash avash si një vajtje vetëm për pushimet verore, dhe më thënë tipo vetëm për muajt e verës, kur ishte ai sezoni akoma 3 mujor, tashmë sezoni në thethë është 6-7 mujor, dhe erdi një fazë kur fillova të linë fëmijët dhe pastaj nuk mund të mbaja më një punë full time në Tiranë, dhe duke parë dhe angazhimin në rritje që vinte në thethë, vendosa që të përkushtohem totalisht me pjesën e bujtinës. Gjatë pandemisë, unë nuk më kur ne nuk punonim dot me mik pritjes kishte turisa të huaj, unë nuk u limitova për këtë, por duke par kërkesat e turistave që vinin në Alpet, më unë fillova të bëj dhe tur operatorin. Pra të bëj ato paketa individësh apo grupesh që donin të bënin Alpet, me kërit logistikën, me guide, duke i bërë një paket të plot për Alpet. Kalimi nga vajza qytetit të vogël, që mua së kohëm duke i madh, plot art e sport, shuat për të dyja dhe Barancuri, ardhja në Tiran, gjithmonë me quanin fisi, familjarët, vajza qytetit, vajza shkolluar, vajza që
shkonte në Itali, shifte botën kur akoma ishim pa viza, si pranove ti të shkosh të jetosh në fshat, të jetosh në tet më shumë se sa një fundjavë. Por që mbase tradita zakonore, ose ato që në femëri ishin rënjosur avash avash nga imat, nga familia, pa fashisht se kam lindur në Barancur në qytet, imat ishte edhe shofer i pyjores aso kohë dhe kishte i makinë dispozicion, po ishte edhe rapsod që i binte veglave qiftelish, sharki, dhe ne ishim gjithmonë pranishëm në për zafetet familjare, shëshërorë, dhe më hënë të zonës të fshatrave të Pukës, që origjina ime është nga një fshat i Pukës, por Ravi që është direkt si për hidrocentralit, pra është më afër tropoj se sa Pukës qytet, dhe avash avash vura re pastaj gjatë punës time me artizanatin që ato tradita, norma, zakonore dhe kulturore ishin rënjosur në mua, sepse unë ditat përshtatëm shumë mirë me mentalitetin dhe për t'i kuptuar më mirë edhe gratë, por edhe burrat. Pa e vënë re, unë thjesht i respektoja njerëzit siç më kishte mësuar i mat, dhe ata gëzojnë një respekt për mua që ma vënë në dukje. Më duket sikur shpeshherë ma kërkojnë mendimin, ma respektojnë fjalën. Pra mund të jem e vetmja grua në theth, nuset paktën, që mund të mblidhet me burra nëse ka një çështje komuniteti apo një problematik për të zgjidhur apo për të komunikuar. Kur njerëzit dëgjojnë personazhe si ju edhe dëgjojnë vetëm këtë aspektin që është i lidhur me suksesin, i lidhur me arritjen e qëllimit, i lidhur me ngjitjen drejt një maje, pastaj një maje tjetër, pastaj një maje tjetër. Rrezikohet që t'ju krijohet ideja që në ndërkohë jeta juaj ka shkuar fjollë. Dhe duke qenë se jemi në këtë momentin e celebrimit të gruas, si themi 8 mars, doja që t'ju pyesja nëse mund ta ndani këtu me ata që na ndjekin dhe me mua. Cilat kanë qenë disa momente të vështira që ju keni ndjerë që revolt që më marrin për kollaj, po më marrin për të dobët, po më marrin për dikë që nuk mund t'i besohet një gjë e madhe ose nuk mund t'i besohet një punë e vështirë në dukje etj. Ose edhe momente marrëdhënies kur në raport me botën burrore, kur e ndjerë si thosh në tension ose në dobësi. Unë kam disa gjëra në jetën time, sigurisht që jeta nuk ka qenë e thjeshtë, shumë e vështirë. Në qoftë se e filloi me pjesën kur kam qenë një vajzëre që kam mbaruar me ëndra dhe me dëshira për të bërë art, për cilën dhe kisha studiuar. Për shkak të biografisë, u emërova në një fshat largët të Korçës, ku do më duhej edhe të flija, por nuk kisha banesë. Po çka kishte biografia jote në atë kohë? Unë kisha dy xhaxhallar të dënuar, agitacion e propagandë. Po si të futën në institut artë? Ja, kjo është një histori shumë e bukur. Kur unë kam qenë në gjimnaz, arrestohet vëllai i parë i babit. Dënohet 10 vjet agitacion propagand, mbas një viti e gjysmë unë mbaroj shkollën dhe kërkoj të shkoj në akademi për të konkuruar. Kam shkuar në shpinën e Enver Alilit. Është një histori që dikur në një emision e kam thënë. Ai ishte sekretari i parë atëherë, nuk më futën në shtëpi, nuk më pranuan, por vajza ishte nxënëse në shkollë me mua, Vera. Dhe të nesërmen, ai ka dërguar një ekip dhe më kanë thirrur në shkollë, më kanë marrë në komitetin ekzekutiv. Komitetin e partisë. Dhe ai më ka pyetur se si e qëndron problemi. Dhe unë i kam thënë që është arrestuar një vëllai babit, unë nuk kam lidhje me të. Në gjimnaz filluan të më godisnin në fakt, një fëmijë 16 vjeç duhet kem qenë. Unë merresha me aktivitete kulturore, isha nxënëse shumë e mirë, mësoja, nuk merrja notat që meritoj. Rash më njëherë, domethënë, pata një goditje nga mësuesët. Dhe ndërkohë ai dërgoi ekip që e ndiqnin për atë vit derisa mbarova, e ndoqën gjithë
ecurin time në shkollë dhe ai kishte thënë që ajo të shkojë në konkurs i shoqet. Erdha, fitova. Ndoshta spikata ishte talentuar, komisioni ishte me emrat më të mirë që kishim atëherë, nga kadri Roshi të tjerë. Dhe un fitova. Kur fitova u pyet prap sekretari i parë, që si do bëhet me këtë vajzë të studioj si shoqet tha. Dhe un erdha në shkollë. Në 1 shtator fillova shkollën, në 5 shtator arrestohet vllai tjetër i babit. E pasta jeta ime studentore ka qenë e tmerrshme. Ndoshta ju se keni kuptuar, se më keni parë gjithmonë ashtu, një vajzë që vrapoja gjithmonë për akademi, por sa ervinte ai mikrobuzi bëqelli, un thosha kanë ardhur për mua s'më marrin. Domethën shumë e vështirë. Mbarova më çuan në fshat, goditje për një vajzë 22 vjeç e tmerrshme. Po çfarë do bëjmë shamsuese? Do, jo, do bëja masovike, quheshin atëre. Të merresha me artin, kulturën dhe e bëra. Bëra estrad, bëra teatr, bëra aktivitete në fshat, në pirg. Ajo që më vështirësovi mua ishte që duhet flija atje dhe unë nuk kisha shumë të njohur, duhet të gjeja ndonjë vajzë që kishte shtëpia që të flija dhe nuk flija gjithmonë të drejtën, videsha dhe ikja, kthehesha në shtëpi duke ju bërë makinave në rrugë se ku kish makina atëre, rall autobuzat që kam bërë një film në 86 sapo kisha mbaruar shkollën 85. Ma quajtën ikje pa lejde atë, me Piro Milkanin filmi im i parë. Ai më çeli rrugën, se mua deri atëherë nuk më merrnin filma. Goditje madhe, vuajtje madhe, se tani secila e shikon nga pozicioni i saj, po për mua kjo ishte jeta ime. Ky ishte profesioni im, unë mbarova. Kisha studiuar kot, në çdo moment goditesha. E morën vesh që bëra filmin, erdhën përsëri, takuan një tjetër sekretar të parë që dhe ai qelloi që ishte shumë i mirë. Mjalla Qiriako quaj. Dhe vazhdoi filmi se do ta ndërprisnin filmin, do merrnin një aktor tjetër ta xhironin. Edhe mendo un aty do mbaronte jeta. S'kishte më kuptim. Ai tha jo, ta vazhdoi filmin, ta merrni të dubloj dhe zërin, se është një vajzë e re dhe s'mund t'ia prishim jetën, pse ç'arsye ka kjo tani. E mbarova filmin Eja. U dënova 6 muaj në bujqësi, shkelje disiplinës që ika nga puna. E çfarë punë s'kam bërë në bujqësi? Që ika nga puna bëre filmin. Që bëra filmin. Ndërkohë që ju mora lej, edhe në komitetin ekzekutiv, edhe në fshat. Të tërë thoshin, po të dha komiteti lej shko. Ai thoshte po të dha fshati shko. Të dy më dhanë dhe unika. E bëra filmin. 6 muaj në bujqësi. Kam bërë plithar. Kam qëruar fasule. Qepkat nga barat e këqia. Nuk mbaj mend sa pun kam bërë. Se në atë sistem duhet i bëja gjitha. Ishte pamundur. Pra shumë e vështirë. Tjetër. Kam filluar, jam kthyer në teatr sepse ndoshta ju duhesha. Fillova të bëja estrad me shumë dëshirë. Krijova emrin tim, bëra karaktere që edhe sot kujtohen. Shumë të bukura, me aktorë si Aleko Prodani, Arben Dervishi, një nga më talentuarit, Marko Bitraku, shumë të mirë në Korçë. Fitova eksperiencë prej tyre, filluan të më fusin nga pak në komedi, gjithmonë duke më luftuar. Mendoni që isha gati për të dalë në shfaqe, dhe vinin e shikonin shfaqen dhe thoshin, jo, nuk do t'jetë kjo. Në provë generale, në premier miqnin. Do më thënë, rëzoesha dhe ngriesha. Si përjetoje këto momente? Mbyllëshën vete, qaje, i bie murit me kokë, që bëjë? Murit me kokë nuk i kam rëmë, po që të vras vetëm ka shkuar mandja. Sidomos në emërimin në fshat. Një nga goditjet më të mëdha. Vështirësi më pas me njohjen, me Benin, që është dëshuria ime me fort, me gjatë, me madhe. Nuk u lodhe me dhe Ben, nuk u lodhe. Nuk u lodhe. Jo, jo. Nuk u lodhe. Dhe nuk ka qenë i letë edhe Beni. Edhe Beni në lojnë e vetë, në ndërtimin e vetë. Nuk ka qenë i lehtë. Kam luftuar shumë që sot un mundem dhe prej Benit dhe prej qytetit Korçës, për opinionit prej gjithëve, un sot vendos dhe të bëj atë që dua ose që gjykoj që duhet bër. Ku të do të Benin përpara ty ti jo, zbrapse po, partinë e kam Benin. E kam bindur Benin. Kur jam emëruar drejtore. Ka pas Benin për shumë një zgjedhje tjetër përveç të bindet? Ja. E, ashtu. E, në fakt kemi vuajtur të dy. Mbas 14 vjetësh jemi martuar. Shumë opinioni shumë po dhe vjeri sikur nuk para të donte ti. Po pse ma kujton? Ajo është e thën publikisht, sepse mund sa ishte thën publikisht do ta përmendja. Ai e pati shumë të vështirë që unë të isha gruaja e Benit. Për shkakun që isha aktore. Jam 4 vjet më madhe se Beni. Për atë mentalitetin e tij kjo ishte shumë e vështirë. Më pas sigurisht ja i donte. Unë nuk e vënë dyshim këtë gjë, por në base karakterit ti nuk e lejonte që më pas të më fliste dhe e kam thënë që ai ndroi jetë pa më takuar asnjëherë. Kjo është një nga pengjet që unë kam jetë. Unë kam dashur t'i shkoj,
Po beni kish me rak, se mos nga emocioni, mos e dëmtoja më keq. Kam dashur ty vetë. Ai e kuptoi se sa e mirë isha unë për Benin, sa e desha dhe se si vazhduam të jetojmë ne të dy, por ishte pak i vështirë në karakter. Kur kam marrë emërimin e parë si drejtore, dy burra më kanë hyrë në zyrë dhe më kanë thënë, hajt, hajt se, 6 muaj nuk do t'i bësh. Kur u bën 6 vjet me njërin prej tyre tani jam mik, sepse unë nuk di të mbaj emri. Dhe i kam thënë, ikën 6 vjet, e sot janë 16. Dhe unë vazhdoj drejtoj me një staf shumë të mirë atje që i kam, që më mbështesin. Ti ke pasur kështu problematikash? Apo të natyre tjetër? Po, natyre tjetër më base, natyrës sakrificës që gruaja duhet bëj për fëmijët, për familje. Ju keni 3 fëmijë, ha? Kam 3 fëmijë dhe me madhja është 10 vjeqë sot, 3 vajza. Dhe si... Po, si e bëm për shkollimin e tyre atje në darën të? E, po, kjo është sakrificë atër që një mëm... Mën, o që unë kam zjedhur të bëj bashkë me tim shoqë, por në vërtet jemi në ditën e grave, por që edhe burrat, si kur se përmendi Zamira për Benin, edhe unë do të pohoj që kam një burë mirë kuptues dhe mbështetës i cili më ka nxitur, më ka shtyrë, që gjithmonë të japë më shumë, më të mirën, të marë iniciativë, më zërzohen dhe të si për para. Merita e ti, apo është edhe koka jote e fort që e ka kuptu që s'ka rrug tjetër përveç se të të pështesin? Po, a i kur me njohu, unë isha tashmë një vajzë në karjerë, nëse mund të themi shumë, po një vajzë e dalë, jo një nuse për shpi, por një vajzë me një shkollim, kulturë, karrierë, nëse mund ta quaj më shumë, do të thonë që unë do punoja. Pra, do të thonë do isha kontribut dhe do bëja. Dhe sakrifica që sot ne kemi, më sot në gjithë këto vite, është që unë duhet të spostohem në thesë që në prill, fundi prillit dhe deri në nëntor. Ndërkohë që fëmijët duhet vazhdojnë të rinë në shkollë, kam dhe mamin tim, pra fëmijët kanë gjyshen që bashkë me tjatin duhet i lë vetëm, pra atyre mund të si më ata që ndrojnë këtu. Ata që ndrojnë këtu. Dhe vinë vetëm për pushime. Dhe vinë kur mbaron shkolla, dhe gjithashtu i ikun sërisht në fillim të shtatorit, sepse fillon shkolla. Po ndoshta vinë edhe në fundjavë, sepse nuk është dhe sigurisht, nuk është larkë. Sigurisht, fundjavë. Tani me rrugën e me gjitha. Për ne, Tiranë 8, unë them 3 ore gjysëm, dhe më nash bërë rutinë zakonshme. Sakrifica kryesore, po thonim që është braktisja e fëmijëve gjatë kësaj periudhe, do të thonë që fëmia don nonën pavarësisht se mund të ketë babën, por më vështirë se mund të ketë gjyshen. Gjithashtu sakrifica tjetër shtohet kur gjatë punës përditshme në butin, në menaxhim ti ke fëmijët dhe për shkak të fluksit, sidomos në korrik, gusht, nuk e kohë për të marrë me fëmijët. Këtë vit besoj që do ta keni edhe më gjatë sezonin. Edhe më të vështirë sezonin, sepse vërtet shifrat e vjetshme kanë qenë reale dhe nëse i qëndrojmë parashikimeve që të kemi 40% akoma më shumë turistë se sa vjet, sikleti im qëndron në faktin a do mund ti jo përballojmë, po t'ju shërbejmë mirë dhe të gjithëve. Për këtë arsye, më hënë... Po aty ndërkohë janë vazhdojnë bëhen bujtina të tjera? Apo... Po gjatë këtyre viteve, banorët, shpite e vjetra, ose në oborët e shpive të vjetra, kanë ndërtuar dhe ka një farë kapaciteti, pra të rrëtë 2003 në natë që mund të akomodohen në thetë, por që prapo është i pamjaftushëm. Vitin e kaluar ne thonim që një muaj para, pra miqtë e mi të njohur, që donin të vinin dhe ne si shqiptarë që e ruajmë gjithmonë për momentin e fundit, 3-4 javë përpara ishin të shitura. Kështu ndodhet edhe në Korçë kur janë festa ose aktivitete të mëdha që, kështu që thedhi ka nevojë ekstreme për rritjen e kapaciteteve dhe unë ju mbështes shumë dhe dëshira ime është që thetin ta shoh si një hallstat të vogël pa liçen dhe të shtojmë struktura për një turizëm elitar. Dhe për të zgjatur sezonin, këto struktura duhet të kenë edhe pishinën, edhe saunën, dhe dhomën e relaksit, dhe dhomën e lojrave. Sepse nëse në dimër
nuk ke çfarë të bësh shumë sepse kalimet nuk i bën dot sepse ka shumë borë, mund të rreshkasësh, po mund bësh aktivitete tipo ujvara dhe syri kaltër i thethit që gjithmonë bën konkurrencë me syrin e kaltër të jugut. Janë të vizitueshme. Edhe në dimër biles bëhen më piktoreske me ujin që ngrin dhe formon ato peisazhet spektakolare. Do ke gjithmonë vend edhe për turizmin familjar, për atë më të lirë, sepse fshati pozgjerohet, pra dhe edhe lagjet më periferike të thethit po i transformojnë shtëpitë të vjetra në bujtina, por që ka një kërkesë të tillë që këtë vit nuk e di si do ta përballojmë dhe shpresoj mos humbim. Unë restorantin e bujtinës e kam kthyer restorant të hapur në mënyrë të tillë që edhe pse kam 10 dhoma akomoduese, të paktën për shërbyer ushqim mund t'ju shërbej rreth 200 vetave në ditë. Sfida është që dakord duhet zgjeruar, po duhet pas shumë kujdes në zgjerimi, sepse nuk duhet të kalohet masa, sepse përndryshe i bie vlera edhe kriteret. Edhe duhet rritë cilësia dhe natyrisht pak më pak. Pak më pak. Duke kaluar në një standard me 5 yje. Po. Ato sërë. Do rritën dhe çmimet, edhe do jenë dhe të ardhë më të larta, por duhet pak më pak. Ndërkohë që nga ana jonë duhet bërë kujdes që çfarë ndërtohet tjetë. Me zi presim. Ka ndodhë 2-3 zhvillime negative në jo eksaktisht atje, po në ato zona, që janë rezultati dëshirës njerëzve për të zhvillu, por që janë negative sepse prishin atë që është në fakt arsye pse njerëzit vinë. Se njerëzit vinë atje në radhë parë për të qenë atë magji, pastaj po, për të ngrënë e për të fjetur, po, se për ngrënë për të fjetur mund gjenë edhe në vëndet tjera. Dhe une kam besuar gjithmonë, që u kam njohur nga afër Shqipërinë malore, kam besuar që miniera e arit të turizmit shqiptar nuk është vërtet, është mali. Por mali kërkon më shumë kohë, edhe kërkon investime që ende na mungojnë. Ne shpresojmë shumë që së shpejti të fillojmë më në fund investime në ski. Po. Në Korçë, di që janë parë në zonën tonë. Në Korçë, që nëse do ndodhi do jetë një mrekulli. Do jetë një ndryshim i madh i gjithë panoramës, sepse do sjelli shumë turistë dhe në mënyrë sistematike, sepse rezortet e skive janë edhe në verë plot, jo vetëm dimër. Edhe thethje boga kanë mundësi të tillë. Dhe dua të them që zhvillimet në malet e Shqipërisë turistike janë zhvillimet e ardhmes. Thethje tregon këtë, pika tjera tregojnë këtë, nuk diskutohet, po doan un takoj për shkak detyrës shumë njerëz që vihin e shohin Shqipërinë dhe mahnitja që kanë me malet është përtej mahnitjes që kanë me detin. Po për të kthyer pak tek qyteti tani mes malet dhe detit, doja të ngacmoj pak zemrën lidhur me diçka tjetër që ka të bëjë me gjeneratën e re të artistëve të skenës. Si shikon ti këtë, domethënë në raport me nevojat pritshmërit ose dhe me çfarë ti mbart nga koha kur ishim pak më të rinj? Do jem shumë e sinqert në këtë që do them. E shikoj shumë pozitivisht. Ma besoni, sepse ka ndonjë vajzë të re që është Yll Kamujo ere? Po, as Yll Kamujo, kur ka qenë ere, s'ka qenë Yll Kamujo. Jo, që në sytë e tu, që ti e shef si potencial, po them. Ka vajzat të reja shumë talentuara. Edhe në shfaqen tonë janë 2-3 vajzat të reja që unë s'mund të them janë Yll Kamujo në këtë shfaqe, absolutisht as ne s'jemi si Yll Kamujo, ka dhe rolin kryesor, ka ngarkesën më të madhe, por ato vinë shumë mirë, ecin shumë mirë me ne. Ka shumë të rinj që ne i kemi marrë. Jemi gati, vetëm unë jam në moshë në teatrin tonë, dhe të gjithë të tjerat janë një brez i ri.
sepse Korça ka gati 11 aktor. I kemi kaq të talentuar sa luajnë jo vetëm në Korçë në teatrin ton, por luajnë edhe në teatrin kombëtar, luajnë edhe në teatrin Metropolit dhe në teatri eksperimental. Gjë që do të thotë qendra i zgjedh këta të rinj. Pra, un po flas për ata që njohun, janë shumë të mirë. Por un njoh edhe aktor të rinj të tjerë që janë të Shkodrës, që kanë qenë në Shkodër. Krist Leshi është një vajzë shumë e talentuar e Shkodrës. Ere. E shumë të tjerë, se s'duat përmend emra se dikujt mund t'i ngelet qefi se kam përmendur. Të rinjt që kam unë në teatrin tim janë shumë të mirë. Dhe ne na duhen shumë në teatr se në teatr duhen breza. Se bën dot teatrin vetëm Zamira apo Sot Iraq Bratko apo Guri Koço, si janë disa të tjerë më në moshë që tani kanë dalë në pension, por ne i kemi marr patjetër me kontratë. Kjo nuk diskutohet se ne punojmë dot pata. Dhe thonë që nga akademia nuk dalin edhe në konton, edhe në kursin tim nuk u bën të gjithë aktor. Domethënë 2-3 nuk u morën me art. Kështu ndodhen në akademi. Do dalin 20, 5 nuk do t'jen, 15 do jen. Tashti në kohën ton, nuk e di, kursi jon, për shumë, ka qenë një kurs i shkëlqyer. Të gjithë u morën në teatr në përgjithësi. 3-4 mund të mos i përmendim se. Të tjerët janë figurat më të njohura të artit që ne kemi pasur. Monda Bulku, Elvira Diamanti, Artur Gorishti, Artani Mami. Turzhej nuk u morë me teatr, u morë me analizë, me gazetari, Gjevaju Zeneli, nuk e di si kujtoj do të gjithë, po të gjithë emra shumë të mirë të teatrit. Po vajza e ode, s'ka lidhje me? Vajza ime është shumë e talentuar, në të vërtet. Ka luajt unë shkollë të mesme, teatr, estradë, varjetë me shkollën, e ndija që ishte vërtet shumë e talentuar, kishte shumë gjëra nga unë, si shdhe unë i kam nga babim, që ishte një aktor amator, edhe i shumë i mirë. Mirë po, vajza ime ka kompleks për të dalë para publikut. I thash, studio regji se kishte shumë të dhëna për regji. Një fantazi dhe një imaginat befasuse. Por nuk del dot për para komisionit që të konkuroj. Dhe nga që do shumë kafshët, zgjodhi veterinarin. Dhe studion në Kamz për të bërë veterinera. E ka pasion? E ka pasion sepse do kafshët. Por u përball me shumë vështirësi kur e filloi. Tha mami, kjo paska qenë e tmerrshme, domethënë si deg, po tani i thash ndrohe në fillim se s'dua që vajzën ta shqetësoj shumë. Ka patur disa probleme shëndetësore gjatë gjithë jetës së saj, kështu po i kemi kaluar, besoj. Po ka sjell kështu maca e qenë në shtëpi apo? Po, patjetër, kam dy maca në shtëpi, njërën e kemi siameze shumë të bukur, ja kanë bërë dhurat për ditëlindje, tjetrën e gjeti në rrugë, kaq të vogël sa 1000 dhe ne edhe unë dhe Benja ushqeni me shiring, me qumësh. Tha mami, sa ta shpëtojmë, tha, dhe do ta çojmë në ndonjë shtëpi. Pastaj a mund ta largojnë atë macën e ritëm vet? Emrin ia vëm Shkurti, sepse i gjeti në Shkurt. Kurse macja siameze ka Koko, nga Koko Fest, një festival komedie që ne bëjmë në Korç, që e kam iniciuar vet dhe e mbroj, kaloi 10 vjetësh i 11 si vjet. Është një nga festivalet më të mira në të gjitha trevat shqiptare. Gjë që nuk e them unë, po e thon të gjithë artistët që marrin pjesë. Konkurrojnë shumë trupa. Do të ftojmë pas kësaj, po ta dish që nuk do ta fal nëse në ndonjë gjë të rëndësishme s'do mbish. Po ti më çosa ftesa ja. Okej, okej. Kur thua pastaj të kam ftuar 10 herë s'ka asnjëherë. Po ku ta them un pastaj se mos do jem në një podcast tjetër? Atë të them, okej, tani ke drejt, nuk është faji im, po çoft edhe ti s'kushton gjë. Në lidhje me këtë desha të sjell edhe un një fakt interesant që shumica e nipteve, e sipërmarrjeve në thetë, janë të gjitha të regjistruar në emër të grave. Që është një fakt shumë interesant dhe unë e kam menduar dhe thash, unë e kam themeluar një shoqat për operatorët jo vetëm thethit, por kritalpeve, në mënyrë të tillë që të bëjmë projekte që ndihmojnë komunitetin, pra jashtë derës së biznesit ton, pra që të kenë mundësi me ndihmën e bashkisë apo të organizmave të huaj, të kemi mundësitë që të bëjmë edhe investime të tjera si një rikonstruktim e një mulliri, një urë të vjetër, gjëra publike, po në përfitim të komunitetit lokal. Rat ka një kontribut në atë mikrobotën tonë, më hëndë, sepse gratë janë në guzhinë, janë në mikpirtje, janë në rolet kyqe brënda ti biznesi. Dhe tani po formohet një breziri i rinia, pra dhe më hëndë, pa i humbur vlerën, se duat a përmënd dhe mjeshtra ta, dhe më thonë, ata që në paraprinë, është që breziri i sipërmarrjes është goxha i ri në moshë. Pa harruar të mënë që për shembull në rastin e familjes time, biznesin e ka filluar vjera ime
e cila është një sipërmarrëse e lindur në genetik pa pasat mundësinë që të bëj shkollë kur ishte e re, por që e ka filluar me biskota dhe e ka ngritur bujtinën në fazën e parë përpara se ne të martoheshim. Ja, këto, pastaj, këto janë gratësat. Mendosh janë... 100 vjet më parë gratë luanin dot në teatr, burrat bëheshin si gra. Dhe sot dy shfaqje paralel janë vetëm e gra. Është dhe një Marie Curie në Metropoli që luan prapë Ylka Mujo me Armela Demaj. Fortësh. Dy vajza. Ylka ka dhe një paralel tjetër me Ingrid Çobanin, një vepër tjetër. Tre në një kohë dhe ndoshta ka dhe të tjera që se di, megjithëse unë e di se Ylka na kam shumë pranë, po dhe te Metropoli dy vajza, dy mikesha të mira, Marie Curie dhe shoqja e saj e ngushtë. Dhe ajo është një shfaqje shumë e bukur për femrat, për miqësinë e femrave. Ylka është fuqia e natyrës, nuk unë i them ja se duhet mbrohesh nga shteti i tij. Fuqia e natyrës. Është një aktore jashtëzakonshme. Nuk e di, është ja ka dhënë Zoti. Po po po. Te ka pikuar, po dhe punon me, shumë me bujari të madhe. Talentin, talentin, por dhe vullnetin për të punuar, dhe shëndetin. Nuk e ka bërë Zoti ditë në diel kur ka qenë pushon, ka bërë me, me... Okej, përpara sa ta mbyllim këtë bisedë shumë të këndshme, dhe unë të bëja dhe pjesën time promocionale që bëj për gjithë ata të ftuarit e mi për teatrin Andon Zagoçaj Upi edhe për Vilin Gjeçaj, të doja të viheshit një moment në pozicionin që po i flisni një grueje për një vajze që ndodhet në vështirësi, çfarë do t'i thoshit? Në qoftë se ajo është një vajzë re, unë do t'i thosha që detyra jote është të mësosh një herë. Mbasi të mësosh, përpiqesh të ndjekësh ëndrat e tua. Mos u rëzo ose rëzo dhe ngriu, mos u thyej kur. Ndiqi ëndrat e tua, puno për të realizuar atë. Vërtet pritet fat, thon, duhet kesh edhe fat, duhet kesh edhe fat, por duhet punosh më së pari. Dhe pastaj fati vjen rrugës. Për të vazhduar në linjën e Samirës, do të ishte pikërisht kjo që nuk duhet të dorëzohemi para asnjë vështirësie, sepse Zoti thotë që jo çdo gjë e keqe vjen për keq. Ose kur ti rrezohesh, prit se diçka më e mirë do të vijë. Dhe mos më u ndalu ka ajo pengesa e parë apo e dytë, sado e vogël apo e madhe të jetë. Duhet bëhemi të forta për veten tonë, për të dalur ose për të ringritur vetëm me këtë pozitivitetin që diçka më e mirë pret aty. Edhe pse mbase kjo që na erdhi tani, që nga humbja një provimi të thjesht apo që nga mos realizimi i një projekti, duhet të vazhdojmë të kërkojmë prapë, të luftojmë prapë, të ngrihemi prapë edhe brenda familjes. Nuk është tragjedi edhe nëse ndahesh nga burri apo gjithçka që ne gratë bëjmë, bëjmë për fëmijët dhe për veten, për realizimin, sepse për një femër e realizuar është në gjendje pastaj që të përcjellit, përcjellit shumë ke familja dhe ke rrethi dhe ke shoqëria. Këto ishin dy gratë realizuara, Zoja nga qyteti dhe Çika nga Alpet. Unë përfitoj nga rasti t'ju kujtoj që kur doni të keni një moment me familjen, me miqtë, me shokët, apo dhe vetëm, që dojë të shkëputeni nga rëmuja dhe rëmeti, keni dhe dy destinacione për të zgjedhur, teatrin Andon Zagoçaj Upi në Korçë,